Përshëndetje të gjithëve. Ndodhem në fshatin Papër të Elbasanit, në fermën më interesante të gomaricave në Shqipëri, Zoe. Hajde Rado. Edin tani. Jepi, jepi, çiklete njërën nga ne. Ose çka përsihet Erisa me këtë? Do e provoshë se që jam mirë. Bravo, bravo. Hajde, hajde. Po unë me taka. Randa. Prisa se mrapu ka kishe. Ua, shami. Hajde, te, ne arritëm ndërko. Ja, me në pas. Me një këmë prapsë si. Ja, me. Bravo, te, ke. Në pas dhe gura. Ja, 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 unë mbritëm, mbritëm. Hajde, se erdëm të ferma. Hajde, në shpetë. Bon fun, bon fun. Shishi, Rando. Syrille të plas, gaca, gaca zjali, më diqi për dashuri, e për të du të shuhet, sa një të duhet. Hajde një, hajde një, orajde, po tjetë me atë monopatinë në orajde. Vedëm timon më bëjet vja me monopatinë në fshatë vini. Që ku erdhe me ankesa, mirë se erdhe të Eraldo Regjo, mirë se Gjitho, Eranda Ljubohova dhe se ke berati. Mirë se Gjitha. Ja do nisim tani me direkt me ndarjnë detyrave, Erisa. Gjithë jetën me detyra. A ka shkunde herë mendja ty për të mjel? Amano, unë thasë erda për qep, so. Pra me detyra. Edhe mjel, ja, është proces që është qep. Ke mjel da i herë? Jo. Qa që ka mendja që do mjel e sot? Minum më pak. Lopa. Lopa. Dhi. Dhi. Dele. Dele. Tani e ke ekskluzivitet këtë se s'ka mjel në i herë. Qa mund mjel e tjetër? Qa mund mjel e tjetër? Tani, qa mund mjel e tjetër? Sot e dashur Erisa. Ti do mjelësh gomaricën. Wow! Gomarica është gruaja gomarit. Okej. Okay. Të lutëm atë qumshi me pikatore se kushton shumë qumshi gomaricës. Shumë, është vërtet. Dhe pasi ta mjelësh, do ta filtrosh. Okej. Okay. Dhe mbasi ta filtrosh, do pastrosh edhe stallën e gomaricave. A të vdes kemo? Tash një për një. Eranda. Po. Do marrësh krerin, do pastrosh gomaricat, do t'i ushqesh dhe do t'i shosh edhe tek pjesa e. Pse do marrësh krerin do? Jo, jo, është kjo pjesa fundore këtu që do ta pastrosh. Po. Se duhet kuruar gomaricat. Vetëm kaq ka mund ta kresh. Jo, jo, ka akoma. Ta pastroj. Do shkosh në pyll të bësh dru, mos ki me reak se janë me leje, se janë për nevoje po, familjare. Të shkarpa besoj, jo? Jo, jo, shkarpa, dru të mamë se është dimër dhe është shtot. Në grojme. Dhe, do ndymosh ceke për nga kuar sa marrën të gomarisa, si se ka pun cekja. Au? Po, ceke. Bashkë me Eraldon, do shkollin fillimisht tek fusha me jonsh, që është mbrapa, dhe do përdor një kosën dhe makinerin për të korë jonshën. Do si dakor. Dhe mbasi ta mbarosh jonshën, do ta mbledhësh, tufa, do ta ngarkosh me samarin që do ta bëj Eranda, shpresojmë. Dhe pastaj do ta sjellësh tek shtëpia. Dahut. Mund të dalë edhe punë të tjera rrugës, do të bëni. Patjetër. Eraldo, ti ke edhe punë të tjera, do lëvizësh kashtën dhe mbi të gjitha do bësh pemën e vitetëri në mënyrë tradicionale. Okej. Me dollin, me dollin dhe me fletë pundore. Okej. Dhe me këngën. Edhe me këngën, janë erdhi vitetëri. Edhe me të gjitha do të shohim në fund. Nëse keni nevojë për mua, më thrisni, nëse keni nevojë të ndihmoni njëri tjetrin, bëjeni, por ama punët duhet mbaruar. Fillon alësh vetëm ti? Mund do t'jo lë vetëm, por do t'ju vëzhgoj se si po i bëni punët. Okay. Jemi okej? Okay. Shumë okej! Okay. Shpëndahemi! Hajde! Dhe të bëj nona ty si nëse, ja shiko sa nëse bukur që je. Dhe të fërkosh pak duke e fërku, duke e levatu që po, të putësh duhet ke gjeni. Po, se është përqet të delikate, marve. Po. Okej. Okay. Si e ka emrin kjo? Kjo ka Qile. Qile, okej. Okay. Pritane. Unë nuk kam mjel ndo njëherë. Po ja që të mjelësh, Qushu, se vetëm në të shatë dhe i bëjmë të punë, të bëni në ju. Qushu është një eksperiencë shumë dryshe për mua. Okej, okay, besoj që u shplanë. Po. Okej. Okay. Të në merë picetën. Po. T'ja pastrojnë po, që? Po, pastrojnë okay. Picetë. Zakonisht në mëgjes, milet? Po. Në mëgjes. Qile, do të mjelimi të qikë. Okej. Okay. Së kësha bërë njerë. Erisa, ha, që është duke? Jo, shumë. Mirë, mirë, jam mora dorën, jam mora dorën. Sa litra mund të mjelun këtu tani? Po, ty mund të marrësh një gjysë kile. Gjysë kile? Po. Wow.
S'kan shumë ato patë, që kanë e kanë shumë vlefshëm. E, gjusë kilës është pak. Oh, u ba agresiva. Më falë. Mos e lëndova? Ja, ja, ja. A, nuk e lëndova? Okej, po mundohem t'je më delikate. Edhe jonxha. Edhe jonxha. Ke korë në njerë jonxh? Jo, po, do t'ja dalë. Se sa do t'ja dalë, nuk e dim, se edhe unë jam dhe eksperiencë njësoj së ty. Uroj që të mos ma kalosh, në komedi e shumë i zoti, isha nuk e aq i zoti edhe në korje. S'po shikon? Motokorshe. Unë jam modern, do korë me motokorshe. Unë nuk kam patent, kështu që do korë me korsen tradicionale. Në regull, ti jeti? Gjelsemi do shqesh bebat e tuti tani, do ja për shqumësht. U, kjo e di ka rrugën. Jo, jo, mos ha tani, pastaj. Pastaj do ham, pastaj. Ua! Hajde, zemra, hajde. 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 Ja ku e kam, këtu. Kyqa! Ha, andej, andej, shpirti, bravo. Futu këtu të shi. Ja, këtu e kemi këtu. Futu. Hajde, futemi. U, bdoli kyqë. Dori kala, o mamë të dorën gjithë! Tani do ikim të ham ushimin. Ku po shkon ti zemra? Ua, nuk ta marë, po këto nuk më binden mua. Ika ndej zemra, ika ndej. Hajde, atje bravo, ua, dorën gjithë. Edhe ti, pisa kjo gjuan me shqelm. Ik lartë, hajde. Hajde, lartë, bravo, edhe ti. Uja, ecë. Më falni, po kjo gjuan. Këto nuk e fuz dot. Që si rëtullohet, gjej këndin që të ngodasi. Ja, e shikon? Je më në cërti, po. Uaja, këta i lacakët. Brënda shpejt, shpejt o brënda. Edhe ti brënda shpejt. Fitore! Ura mjeshtra. Këtë qumë që da e pi vetë. Si e ka emrin? E ka Big Mama. Big Mama? O, Big Mama! Sepse në është gomaritës e maha, në manë ato kryqët e vejgjë gjithë i ushqena, jo s'ka gale. E ka zemrën e madhe. Erisa. Po, unë tani po iki se kam punë tjera, ti jam mure dorën. Jo, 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 ku do ikështi? Ti jam mure dorën, ke për të mjellën e tre tjera. Edhe tre tjera? Po. A, rofsh. Ti jam mure dorën këtë gja. A, rofsh. Do pëlloj këtë punë, shumë shpejt. Do të punësojmë këtu. Arritëm, po si të vandezë është ti këta? Prit, prit, po shumë, prit dalë. Unë po filloj të eke, ti e paske të valë gjata. Uj, ka në kjo më qaj, ku kapet kjo? Në litarë, në litarë. U, hjetë kjo. Litarën e gjithëm, po. Në kjo, këta dhe këta me. Në për një të këtu. Në dhe këse i gjitha. Për që e rrave? Wow. Ku i kërë kjo, më në vishë karavëmbi. Unë të e merë kosën. Dare, dare, se të reagjejmë të rezima, prit një minutë.
Jo, më bësh. Kjo është udesh, ka po. Edhe pak dhe udesh. Edhe pak do. Edhe sa dit do? Dali, më të. Në se nuk e nge s'ka do tu. A, të të një maj unë? Kemi në gjënë të rezi, apo hiq? Të provoj dhe njerë. Na, po. Në gjerë unitari në dorë. Bida me boj unitari. Ha, jepi gaz tani. A duhet qik më shpet? Ja, shkjoti. Do t'i ke litari, kësht ikën. Shko bërë ka që forë, të më? Ja, gjë ke forë. Ka burë nëne. Provojmë se kemë forë ti. A i nga sa të marit 300 euro. Këm duke të shështje teknike, së shështje forë, po. A, gjeci prapë. Hajde të provojmë bashkë. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Po, e provojmë për vërtë fundë. Hajde, reku, se ke forë, si jepi. 3, 2, 1. Opa, bravo! Marë fundë! Me bukën e fushës, o, o me serës e malit, o, me këngë trimëri e vashat, e kanë rritu shtatin, o. Pris njerë se du i pastroj vëndin. Prit zimra. Edhe këto bajgat që e keni mbushur këto këtu. Ashtu dhe... Tani në resht për një shpeto këtu. Hajde dhe ti, hajde. Ajde, grupi! Zemra vogël! Haj! Që mos u zini, mos u zini! Haj, zemra! Haj, që që mirë! O, zemra vogël! E treta që ta dish, e treta e vërteta. Jo, jo, vetëm në të mjell. E di, duhet miqësash i herë. E që më lanë vetëm këta mu. Nuk da, po ke gjitha të qumë, shku dhe qash. Për ty e kam, të lirohesh. Ti pastrojnë qik, do më lësh. Jeni të sigur që është gomaric kja? Ua, Arisa, që bërë me qëtë marë? Po, ajo është mashku, me qëtë të mjellës ti e ti. Po, ti më thej që është dhe kjo gomaritë. Dhe kam dy orë që e bërë që të më lërë ta mjellë. Dhe vetëm kur pashë që është gomarë. Hash për te poshtë. Kam bërë një bisedë shumë konstruktive, që ta bindja, që ta milja. Unë thash të zdo. Prapi ishte edukushëm. Jo, ishte edukushëm, ishte edukushëm. Unë thash të s'po ma varë. Sepse a i nuk e lejot atë përqes punë. Normal, normal, ka përqes të tjera, ka përqes të tjera. Hajë, se kemi tjetër, unë kisha hanë për tjetër, një për e të... Jo, ati të përmohë mërë pak thash që është hera parë që e bëjë këtë punë, dhe ti vetëm që që nga thash bëjë tani. Shkoj merë me gomarë. Po ja bëjmë gati këtu që t'ja marim mëndje, se do t'a pastrojmë. T'a pastrojmë, t'a bëjmë dzirë. Se sot është e djelë, do lahesh. Si kanë që në ato vitet 90, si bëni qef juve aso kohë? E, më kujtojnë ato diskot që bënim në përshpia, në Bodrume. Bodrume. Po ta mirë, edhe në 90 në bënit më shumë qefin, po qa qefi ishte? Jo, nuk është e bënim më shumë qefin, ishin qefet që të dikton të tua. Po vetëm gota për cuna? Se ishin shfaj gjehua. Jo, gota dhe cuna më që gjepën e kërcenim. Kërcenim o që o që... Ku janë ta cuna zot? U, cunat janë, disa janë personajë, nuk pojtëm. Ja, ja, s'ka rëndësi, janë martu, janë regullu. Sigurisht që po, po. Djemë të edukuar, me limite, kavalier, gentila, dhe nuk e kalonin cakun e shoshërisë, do me thëmë. Cakun e përqafimit, po thëmë. Cakun e përqafimit, do me thëmë. Pavarësi se lindin ato shkëndijat e para, por që kemi qenë shumë të kontroluar. Po mirë, po në atë ko, kur, base ti kishin i kemi me një djallë, si takon të e djallit të nesërme, nëse... Ua, linim takim, mo. Ku?
te parkurinia, në përlulistet e Tiranës, në brustola. A i duhet të priste dhe ti duhet shkoja më mbrapa, apo? Sigurisht. Si sa duhet të priste për shumë djale që të shkon të vajte, që duke dhe i cik interesante? Po, ku e di unë sa prisni në Ervin? Sa të kam prit ty mi? Po, mu s'm kam prit më Ervin. Mos më dhe ke prit ti? Jo, jo, unë nuk bëja gili-vili. I fillova më vonë, basi... I fillova, ma t'u bërë e pashme. Basë në djetës, pa. Opa, i kuam dhe kjo! Anë për frusha të pari... I kuptea! Wow! I drejtojt, more! Rash kanal! Ata! O teke! A drejtojt! Jo, duhet a drejtojt vetën! Po kena këtu, bo! A doje më kërkorse! Qita mirë, unë e... O, që mi kështrebe! Ja doli më në fundë. Ja dola! E, zëtë. Po, hynë teritorin tim, more! Hapu, hapu, hapu! Kje hynë të këtime! Ikshe qaj vetë, e lëroj vetë, e pres vetë jogën! Ka që ishte, do me thë? Kam, jo! Kujdesi do bidesh kanal, e? Feje! Feje është edhe në kanal! Ja dola! Ka që rrasa është duke të kjo më po iki, kështu që vazhdoj të tekja me motor korsen ta kori fushën. Ja keni kryes muhabetit e? Po i çik po se u jep tonë çik. Ju kam sjell dhurata. Mund t'i merrni dhe t'i hapni po. Kjo është për ty. Alkol se nuk dua. Jo, jo, nuk është alkol. Janë produkte kozmetike vetëm për juve. Fix. Ke po dy zonja të sot edhe unë mos ju dhuroj. Një dhuratë. Kan ardhur shumë lart. Nga Koreja e Jugut dhe Japonia. Vërtetë? Kam qenë Korejtë. Është kompania Coral
Secrets, e fila i sotë në Tiranë dhe janë online. Aloe vera. Tu i keni të gjitha. Kremra, serume, sapo-po, larës fytyre i keni të gjitha. Serume dhe janë bio, organike. Nuk gjendet as i vendi në Shqipëri, vetëm online tek Coral Secrets. Okay, website-in e ka shumë të kuruar me një shipë të pastër. Ua, e zonja që i ka sjell Yvan përgjigjet në çdo moment, posa kuratore e mirë që është, të shkon kështu pas fijes. Pjesët e syve i keni shumë të mira. Po sidomos ja kur vjen nga Korea e Jugut. Edhe mbi të gjitha, kur janë dhe kaq të mira dhe organike dhe shumë cilësore, duhet me ja bojë me të. Sepse pjesa bio është tani që ajo po ndodhen në pranë erdhën në fshat. Dhe për çdo sjarim të përgjigjet një vajzë e cila punon aty, po edhe vetë zonja e dyqanit Yvan. Ta kanë ekskluzivitetin? Po kanë ekskluzivitetin për gjithë Shqipërinë dhe për Kosovën. Gjithë shumë e mirë kjo. Shumë faleminderit. Ika dhe të lashun, sytë më nuk ti pash. Oh sa të kam dash. Oh sa të kam dashur ty. Edhe pe më kune, më feshi më par. Degë të ishin tharë. Degë të ishin tharë për ne. Vjen burri nga stani, kur më vjen, kur më vjen, kur më vjen. Ku vete për shamarve, ku vete? Do shko t'ja vë gomarit, mo. T'ja vësh gomarit? Gomaricës, më sakt. Po ti t'ja vësh gomarit shamarit ime. U qyqa. Ta të shikoj njëri. A i që e meriton? Hes, hes të shë. Hes. Osa të shko ka, mo. Më shkon, më shkon. Ja shi zi po më prete, këthe u kokën. Pritani. Zemra, e, është e lidhur kjo? Jo, apo jo? Po mirë, a e pranon sa marin kjo, se si po më shikon? He me, bure? Jo, nuk e vëdot. Aha, vere, vere. Kujdes, po se jamë është prapë, thimoj. Jo, parë që kam të seke, mos kime rak. Ja, mirë, ha. Zemra, misioni im është të të vësë sa marin. A me, se nuk të asë, është qene, po idhja. Pri pa se po i dalë anash e anash. Po si thua e pranon? E pranon pa idhe, he. Zemra, e pranon për të samarin, samar, për turiz? A zemra vogël, se ke kam frik, kam frik t'ja vendos. Po vere me vese, s'ka gjerë, ba gomari samari, pa, he. Kjo është gomari, se ke është ndryshe, nuk e është më mirë, është femër si puna jote, idhja. Ha, është të mire ke. Ha, moj. Po më prec, hajde ku se ke mundi më. Po të prec të edhe samari, pa, he. Hajde mundi më. E ka si pato të madhete, po idhja. Kjo ndalon sa vi unë. Ja. Jo, nuk ja vendos dot, kam frik. Po sa ke frik, mos ta haj. Kam frik, mos më thunë shelma. Nuk ta hape, pa haj, idhja. Por... A me idhja shëra plashe të dhe, sa që po të i vetun. Hajde. Oh, ha. Nuk ja vendos, me vërte kam... Me katër orme, ti korme. Kam frik, teke. Ha, shëma ju go marin. Dale, go marin, edhi sa marin, kje qupa. Idhja. Ha. Ha, moj? Grije me dorën, grije, grije, grije. Ja, ka që sa marin. Ka që ishte, teke. Po, ka, ka vendos dhe sa marin. Vere këtë të bitha brapa me, do ven kjo me, hopa, do ven kjo, se të nxejmë dhe bishtin, hopa, ne me shikat të poshtë, po, ne me atë, a të futja poshtë, këtë, jo me ripi, ripi, ka një ripi, të ripi të poshtë, që ka për të samarë, e, bravo, ja kjo është, tu ka të resh preja, nuk di ku lidhët gomari, ja, që u lidhët gomari, nuk e pas të gjithë dhe që letë, ja, shpreja, ja u lidhë, E lidhe tani, i ka unë, ka që kisha, hajë mërë papshë, meru me joncën tani, mos e ndërko shumë se është gjuna, se është e bëbër. O dërë më bële vetë, bëj. O, i bënd ti, e bënd. O të lumë ti, o. Hajde. O, më të lumë. Hajde, ma hajde. Bolle e nga jonë që të të plashë baku. E kjo vini punën më të vështirë mla mua. Pastrimin. Si qënë ka këtu... Ah, mërvin, mërvin. Jo, që ta di më vërstishtin e fshatit, se harrojmë. Themi, ha, jeton fshat, ajri pastër, qef. Të vites. Më qajri. Pu, pu. Mmmmm, qajrë.
Oh, zot. O, vini! Vini! Për fusha të barito, bëllo bëllo O me lullet beharito, bëllo bëllo O në për fusha të barito, bëllo bëllo Po kjo e randëm la vetëm Ervin! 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 Hajde se më la vetëm! Cekë! Më la vetëm e randë, hajde se gjela vetëm! Më shke që përtet, shke! Hajde kërkojmë gomarin! Ku e ke rante në burë? Hajde, po iku pra vla vetëm. Mere, mere bare, ngarkoj, hajde. Po mi unë po mbaj gomajti ngarkoja. Në regull, hajde. Hajde. O teke tek telekomedia e fjallë kryqit. E ke gjetur se cilë është babaj mushkos. Kam një halë shumë të madhë. Kur të ratë, A ka mundësi të më tregosh, kush është babaj mushkos? Mushkos. Babaj mushkos? Po, babaj mushkos. A dhe sot e kësaj dite se kam gjetur kush është baba i mushkës. Po ca pretore? Ja të pyse i fshatar këtu me që e erdhëm këteja. E gjete lekët falës dhe kush i kështë fut? Kush ishte e kontosh? Ai pëtyr që? Që m'ka putu një 5.000 lekët e falësu? A qaj bukër ishte? Po tani nga gjitha i thes me lekët ke 5.000 që vajti mundja? A tjeve që qaj, pa pse thë manjak u manjak, borzli u borzli. Në ta doktorat bashkëtru sa hyrë. Po ti, në të vërtet, në jetën reale, je këso i fiksu në bas lekot? Jo, në botë, që ne fiksu pale unë. Unë të kem leke bej tap, i bej gjitha. Që je më mirë këso? Rushe kumbë. Rushe kumbë. Po tek një baba tepër. Batuta më e bukur, se ajo ka dhe trishtim, ka dhe komedi. Moj po ti, një gjetë bëhet, po si që të bëhet, që më kujtojtë. Qajna që më vjenu mëra, Kishte arror të bëtë edhe atë pulë. Po ta di në jetën reale, kështu i delti para pasyosh, di thumë Jo, që gjithar para pasyosh, pa pasyosh fare. Qar? Ky është direkt. Hajde, Drita. Hajde. Na pritani të gjejmë ndonjë dru. Ja, do bëjmë këtu. Ta presim se kemi sobën me dru që na pret. U ja kjo këtu. Ça druri është ky? Ta hiqim të xhaketën tash. Po, hiqje. Ua, po shikoj, unë nuk jam mësuar me këto tim, ma ke lënë për mirë mu këtë? Ne. Unë do sapat. Po, mirë. Si po ecën rritja fëmijëve? Mirë, mirë, shumë mirë. Tani jemi pas tjetër. Vajza e dytë apo jo? E vajza e dytë. Sa vjeç vajti? Vajza vajti 2 e pak, kemi filluar çerdhën. Grindet? Grindet, jo shumë, por shumë e lumtur që po ikën në çerdhe, që kështu dhe unë jam shumë e lumtur. Duke se jeti më e lumtur. Më e lumtur. Se ti bëj gati në mëngjes edhe i çojn kopsh në çerdhe. Je bukë vete? Bukë vete jo se e ka në kopsh, po? Por bukë vete ka pas marrë unë. Po, vërtet, po, në shkollë të 8 vjeçare apo të mesme? Të dyja. Të dyja. Gjimnaz edhe 8 vjeçare. Të jetë mami me detyrim? Po, ishte po, mami, fiksuar. Qa të jepte? Qa merë me vete ti? Unë zakonisht më bënte ca sanduiqe, po? Më bënte një gjë kështu që ma paketonte, që në pushimin e madh, hanim, po shqyqyr hanim gjithë si klasë, nuk isha vetëm unë. Po ti bënte turë dhe dhosha, ma ku shkojo me këto. E bura trendu në pastaj, se haja unë po? Hanim gjithë ose. Po tani mamin e të vërtet të bënde që ti të mos helmoshe, apo të mos hargjo e lek, në të vërtet? E kishte të dyja, se janë nga i Gjirokastra. Si?
Po ti, je këtu me fëmijët atu? Buk me ves. Buk me ves e dikur? Po. Wow. Ose petulla, me mjalt edhe me djaf. Po s'ne që i kënë thuar fëmijët me bukën me ves e dikur e këto, apo nga nostalgia? Sepse unë dua t'i edukoj që t'han sa më shëndetshëm, t'han shpi, pa? Edhe mos han shumë kshu gjëra të blera apo të konservuara. Ves, ves. Ish, ish. Ish, ish. Ish, ish, ish. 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 Go, go, go. Go, go, go. Qa ke? Po hape me rrugën, hape. Qa të beje? Hape rrugën. Ta për rrugën, he? Po. Po qa ke me motje? Unë pasagjeri jam, pjesë shoferit. Pjusër të që, heq. Heq. Po me peshën si e, mirë të shof. Mirë, kemi punuar për këtë ditë. Si ke punu? Tornada më torn ditë. Sport, sport. Çfarë sporti ke bërë? Bëj crossfit. Përveç crossfitit, ti besoj se dhe dy kalamaj? Po. Dhe angazhime? Edhe burrin? Edhe burrin. Edhe karefisin që hyn në del. Jeni si kështu nëse shtëpia tipike ti apo? Jo, alternoj me moderna të dy. Ço do të thotë? Që kur të vinë në shtëpi duhet lajmërojnë ose bëjnë. Po çfarë gatuaj ti gjell me bamje, me patollxhana? Të gjitha i bëj, domethënë bamjet, groshët. Pse ha grosh ti? Po, ha grosh. Po. Oh. Po, edhe me pilaf. Edhe me turshi. Po, edhe me turshi sidomos me turshi, me lagër turshi. Tani, ky procesi ka qenë procesi ime preferuar në klas, edhe përgjithsisht e shoqëroni me këngë. Me këtë këngën e famshme të vitit ri. Ja na erdi viti ri, sa jam i gëzuar, por si unë dhe çdo fëmi, pret për ta festuar. Boraz bardhi tej për tej, fusha edhe male, vitiri do të na gjej me këngë me valle. Mën firmin dimri fundi, drita? O, Randa! Po? Qa është mikë këngë me spyllit? Hajde, Ervin, hajde! Kemi mbaru dru, drita? Kemi prerë dru me sopat! Me sopat! Akoma me sopat i presim! Ej, akoma me sopat, funksionon ju dhe me drita? Po, me sopat! Ua! Po ju nuk e dini ofertë më të fundit të Bankës Credence? Ti e kredi agrobiznesi, është shumë e mija, Randa. Është deka në vizës e njerë. Po, domethënë ti merr një kredi deri në 30 milion lekë të vjetra, nuk ke nevojë fare për garanci, mund të bleni zetor, mund të bleni traktor, do blini edhe një motorsek, bini rehat, ato drut që ju lejohet për t'i marrë në pyll, për nevojat e shtëpisë, të paktën ti merrni sinjerin. Po, si të shkojmë nga fshati në duhet të shkojmë deri në qytet? Jo, jo. Është përgoni Bankës Credence, që quhet Mobile Branch, dega lëvizëse. Edhe ti sjellin domethënë. Jo, jo, nuk ti sjellin, do vjen vet furgoni, sa është interesante, tamam si dega që është në qytet. Aplikimi, domethënë, nuk e bën. Ajo dega funksionon tamam si një degë standarde, ku ti mund të kryesh çdo lloj veprimi, mund të hapësh një depozit, të çelësh një llogari bankare, mund të kryesh veprime tek ATM-ja, mund të rritësh lek. Si ke kontaktin fillimisht? Po ke websajtin me? Si ta gjejon këtë? Jo, nuk ka nevojë ta gjesh ti atë, se gjen ajo ty, se Banka Credence është ku do ndodh. Po, është ku do ndodhur, të vjen këtu në fshat ku ti je, edhe në çdo vend tjetër. Se Mobile Branch këtë punë ka me furgonin, shkon në çdo send. Tak tak tak, sot ka lecira. Ti vetëm bindu ose bind burrin dhe shkon ti me një kredi. Okej? Okay? Se në fund fare ty do të lësohet puna. Mirë. Patjetër. Vazhdo ti zonje.
Do presësh duhem sa pasat. Që çaj, po jo më se. Të raporisën. Jo, jo, vazhdo. Priti këto sepse. Si sa e kemi bërë mali. Uersua, do fillojmë të ndezim sobën. Mirë, dita, vazhdoni punën. Hajde pra. Hajde. Çojm drut. Hajde drita. I marrim. Hajde drita. Ja iki, do marrim këta. Bollu nga e kove drita, se vje burri. Po mërë, të se harrojmë. Kut ka lala moj pici ruke, janana, janane. Kut ka lala moj pici ruke, janana, janane. Oq mi ke krefa të baruke, janana. Më në fundu mlodhëm të gjithë në sofer. Zuar me raki. Zuar. Ju arsi më të mirë në fundu vitit. Zuar, po e mbar për gjithë ato që kanë ndjekur. Vitë mbar. Po ktheheni, ktheheni. Hajde. Sigurisht ta kthejmë. Eksperjenca sot tek ferma e gomaricave Zoe si ishte? Fantastike. A pa par. Si ishte ndjesia e mielës së gomaricave mi? Një ndjesi ndryshe, shumë e bukur. Se kjo kishte provuar me lopun, po. Herë tjetër do vishti mielën shtëpi. Mirë. Tani un profesionist. Do t'i shijojmë këto gatime që ne kanë bërë zonja shtëpisë. Kjo. Kjo është hasude. Ky është byrek i bërë këtu. Realto ju kanë vënë afër dhe çokoladë. Keni tre lloje. Është bazë çokoladë që vjen direkt nga Belgjika. Është originale dhe e mirë. Çikën se kapaca. Po kjo është bazë. Kush e eksporton? Belkolad. Është kompania më e madhe këtu në Elbasan. Vetëm çokoladat ha. Goca, këto çokoladat e bardha, fondente dhe ajo që ka dhe qumësht, janë shumë mirë, shkrihen dhe i përdorni në shtëpi për torta, i përdorni për të çokoladat shkrihen. Sidomos në periudhë festash. Për kalamajt janë shumë mirë janë këto. Se janë origjinale belgë. Ka çokoladat belgë këtu në shtëpi. Sa vin nga kopshi nga çeria dun çokolada që kështu. Herë tjetër do t'i japësh belkolad, okay? Shkruaje ti dhe bëje si janë vise je me atë Jason. E disin djetë aja aroma shokolatës në shpi. Kur isha e vogël e bëja këtë shkrirjen. Dërsa unë kam pasur anë dhe kam në të gjithë. Po ta dhe nuk e shokolatë në natës e? Po normal. Laje, laje, kërëtë si rosa, sa me noze kërëtë në goca, sa me noze kërëtë në goca. Laje, laje, kërëtë si rosa, laje, laje, kërëtë si rosa. Sa me noze kërte në dekja, sa me noze kërte në dekja. Laje, laje, kërte si pëllumi, laje, laje, kërte si pëllumi. Sa me noze kërte në qëmi, sa me noze kërte në qëmi. Laje, laje, kërte si pëllumi, laje, laje, kërte si pëllumi. Sa me noze kërte në qëmi, sa me noze kërte në qëmi. Duman kuqe moj dhe hod, ma bën me shqit, ma bën me dor. Duman kuqe moj dhe hod, ma bën me shqit, ma bën me dor. Ma bën me shqit, ma bën me dor. Të vre djali në obor. Ta bën me si, ta bën me dor, të vre djali në obor. Nga shtëpia me dëra, sa dil moj kaleshe se plasa. Dil moj diti në dritare, vajzë gjame lozonjare. Ani mori nuse, ani qaf gastare. Ani mori nuse, ani qaf gastare. Ani adon ruze, ani adon pare. Ani adon ruze, ani adon pare. As nuk duhe ruze, as nuk duhe pare. As nuk duhe ruze, as nuk duhe pare. Veç po duhe ceke, djallë rizikare. Veç po duhe ceke, djallë rizikare.